jeni pro apo kundër votës e migrantëve dhe si duhet veprojë Shqipëria për te i vendimin gjykatës kushtetuese që tashmë duhet kishte vepruar? Shikoj, jo vetëm jam pro, por unë kam marrë përsipër që votën, më fal, draftin e lëvizjes së diasporës për Shqipërinë e Lirë ta prezantoj në kuvend. Dhe kam prezantuar në kuvend bashkë me kolegë tjerë, me zotin Duka dhe tjerë. Dhe kemi këtë draft të përcjell Komisionit të Reformës Zgjedhore. Para se të bëj kjo marrëveshje për të ulur për diskutuar. Dhe po diskutojmë, jam kontakt vazhdueshëm me ta. Por them që gjëja e cila mund ta ndihmoj jashtëzakonisht shoqërinë shqiptare, ju flisni spak e tjera, është zgjedhjet e lira të ndeshme. Jo, personalisht unë jam për votën, sepse zgjedhjet e lira të ndeshme, nuk besoj që 20 prokuror mund bëjnë një kohë. Zgjedhjet e lira të ndeshme, zgjedhjet e lira të ndeshme kërkojnë e para që çdo qytetar shqiptar të jepet e drejta e votës. Kualiteti i parlamentit kërkon që çdo njeri i cili beson demokraci ketë mundësi të garojë, nën sigël politike apo qoftë i pavarur. Dhe ne kemi njerëz të jashtëzakonshëm diasporë, të cilët kanë provuar suksesin e tyre dhe njohin realitet demokratik shumë herë më mirë se që njohin politikanë shqiptarë. Në Amerikë, në Kanada, në Europë, Britaninë e Madhe, kudo, të suksesshëm financa, të suksesshëm biznes, mjekësi, artë, shkencë, këta mund të jenë një burim i jashtëzakonshëm, që jo vetëm duhet votojnë, por duhet marrin pjesë, të jenë pjesë e politikës dhe të qeverisin për të arritur një kualitet tjetër të qeverisjes dhe demokracisë shqiptare. Dhe unë kam thënë opozita e cila ishte burimi i frymëzimit vitin 90, të mbështetur nga shpresa e studentëve dhe të gjithë këtyre njerëzve që një pjesë e madhe sot nuk janë në Shqipëri. I ka borxh për t'ia kthyer këtë besim atyre. Ne nuk mund ta shikojmë veten si pronar të politikës. Ne duhet t'i japim, duhet të shtrit dorën. Ne duhet t'i japim një mundësi, jo vetëm bashkëpunimi, por drejtimi të gjithë këtyre njerëzve. Okay. Unë jam i kënaqur që ka një sektor brain gaining që po merr një strukturë me njerëz talentuar te Partia Demokratike, te Partia Republikane, por kjo nuk mund ngelet si një lëvizje e veçuar. Kjo duhet të ketë një mirëkuptim politik. Duhet të ketë patjetër një qasje politike për t'i vënë ata në ballë për të ndërtuar qendra pozitive reference për mendime ekonomike, të familjes, të besimit, të interesit kombëtar e kështu me radhë. Vendimi i gjykatës kushtetuese është fuqit, shohim se si do të zbatohet. Kam duhet zbatohet, nuk duhet diskutohet. Kam... Fakti që diskutohet do të thotë që nuk ka respekt për gjykatën kushtetuese, nuk ka respekt për institucionet kushtetuese. Në fakt nuk është hera e parë që vendimi i gjykatës kushtetuese nuk zbatohet. Në fakt nuk do të thonë se s'është hera e parë, nuk do të thotë që budalliku duhet trashë.